Allahu thot në tregimin e Musait dhe Hidrit, e kharakteha li tughriqa ahleha. Mos valle dëmtova anijen që ti fundosësh njerëzit e saj. Ndonjëherë Allahu ta dëmton anijen jo për të fundosur, po për të shpëtuar prej një deti që ti nuk do të mund ta përballoje. Edhe jeta na bjen në këso situata të ngjashme ndonjëherë, hapat e tu pengohen, planet nuk të ecin siç ke menduar dhe ke planifikuar ti, por ndoshta Allahu po të largon prej një rrugë që do të ishte e dhimbshme për ty. Ndonjëherë, një mundësi të ikën prej duarve dhe ti mërzitesh, sepse e ke dashur shumë. Por ndoshta Allahu po të jep atë që të nevojitet, jo domosdoshmërisht atë që ti dëshiron. Ndonjëherë zemra të thyhet, ndoshta Allahu përmes asaj dhimbjeje dëshiron të të afroj më shumë tek ai. Prandaj, i nderuar i vëlla dhe respektuar motër, kur diçka nuk shkon ashtu siç e ke planifikuar ti, mos u ngut asnjëherë të mendosh se gjithçka ka shkuar keq. Ndoshta ajo që ti po e quan humbje apo pafatësi është mënyra se si Allahu po të shpëton ty. Assalamu alaikum.